është i shëmtuar qëndrimi i vazhdueshëm i Degës së Partisë Demokratike e Korçë me deklarata qesharake dhe të pavërteta, të cilat hedhin bajt politike mbi çdo gjë dhe çdo që mundet. I bëjmë thirrje çdo banori të Korçës se deklarata të tilla synojnë vetëm të përhapim tynajat e shëmtuara që burojnë nga dëshpërimi i humbjes së radhës dhe mungesa e alternativave dhe ideve për të merituar votën. Të kapur nga rrethet e fushatës, në mungesë të plotë të alternativave, Partia Demokratike vazhdon të merret me tridhime, manipulime dhe gënjeshtra, revanshin e shpithjeve bajate me qëllimin e vetëm për të arsyer Korçën prapa. Inkurajojmë Partinë Demokratike të denoncojë me fakte dhe të mbajë parasysh përgjegjësitë penale për denoncim të re, pasi Partia Socialiste angazhohet se do të çojë para drejtësisë të gjitha ata që shpifin dhe akuzojnë pa asnjë mbas. Partia Socialiste siguron të gjithë banorët se do të respektojë çdo kërkesë ligjore që buron nga kodi zgjedhor dhe legjislacioni shqiptar. Në historinë politike të Shqipërisë, Partia Socialiste dhe institucionet e drejtuara prej saj nuk kanë përdorur asnjëherë manipulimin. Projektet që janë zbatuar dhe po zbatohen në Korçë, në qytet dhe fshat kanë përmirësuar në këto vite jo vetëm infrastrukturën, por edhe cilësinë e jetës së banorëve dhe kanë ndikuar ndjeshëm në zhvillimin ekonomik. Falë këtyre projekteve, Korça sot është qyteti model në Shqipëri dhe destinacioni më i preferuar i vizitorëve vendas dhe të huaj. Kjo është e vërteta e pamohueshme dhe e pandryshueshme nga asnjë deklaratë balte me prapastinë politike. Korça është modeli i zhvillimit urban dhe qytetarisë, ndaj nuk mund të ndotet kur nga deklarata qesharake e humbësish. Korçarët edhe në këto zgjedhje do të tregojnë me çurinë e tyre për të qëndruar në krahun e punës dhe të së vërtetës.